Nga fatkeqësia natyrore 26 nëntori 2019 në bashkinë e Durrësit, një nga më të prekurat nga lëkundjet e tokës, problematikat nuk kanë fund. Janë banorët e një pallati në lagjer me numër 17, ata të cilët kanë protestuar sot pasi nuk po qenë sidhje për problemin e tyre. Sipas banorëve, pallati me numër 1 ku ata banojnë, dëmtuar nga tërmeti, ka kaluar në disa akte ekspertizash. Hedhur për të kundërshtuar vendimin që ka marrë bashkia për të nxjerrë gjithë banorëve jashtë dhe për të rikonstruktuar pallatin. Nga akte ekspertiza që ka bërë Instituti i Ndërtimit Tiranë, ne rezultojmë dësënjish. Por bashkia nga dësënjish 2019, 2020, deri sot kur flasim, ajo ka qenë dësënjish. Dhe më pas ka rezultuar, kemi dalë DS2, ka ndryshuar vazhdimisht këto, DS3 dhe DS4. Pasi dhe vetë kanë kërkuar ekspertizë për pallatin dhe kanë përfituar nga shteti parat për të bërë riparimet, pa pritur u kërkohet që të dalin nga shtëpia, pasi pallati sipas tyre do të riforcohet, pasi nga dëmi me shkallë DS1 ka kaluar në DS4. Atëherë, aktualisht, para një jave, bashkia erdhi me organet kompetente të na nxjerrë banorët jashtë. Na kanë lajmëruar një javë përpara, kanë vënë një letër afishimi aty dhe asnjëri unë personalisht nuk e kam lexuar. Pra, një pjesë e mirë e pallatit përveç bizneseve nuk e ka lexuar. Pra, nuk ishim të informuar ashtu siç duhej. Gjendemi me surprizën që policia bashkiake dhe organet kompetente ndodheshin poshtë për të na nxjerrë jashtë bashkë me firmën ndërtuese. Argumenti bashkisë është që duhet të bëhet riforcim i kolonave. Ekspertiza e fundit është bërë në 2023-in nga ne banorët nga Instituti i Ndërtimit Tiranë. Po, cila e cila shkalla e dëmtimit është DS1-ish. Pra, dëmtimet e leta të suvas, si të shifet, dhe jo të strukturës. Firma e ndërtimit dhe personat kompetent, inxhinierët, mendojnë se është DS4 dhe kolonat duhen përforcuar. Me akte ekspertizet të tyre, pra, dokumentojnë që duhet ndërhyrë. Ne nuk kemi frikë sepse edhe është e padëmtuar. Të ndodhur në këto kushte, banorët e rrugës Hysen Kërtusha kërkojnë zgjidhje përfundimtare nga ana e bashkisë. Problemi jonë është që banorët mos të dalin më, sepse ne u kthyem nga shtëpiat me qira që ndetëm nga 2020 deri në 2022-2023, ne jemi kthyer në shtëpitë tona. Dhe tani që u kthyem, ne na kërkohet të dalim. Ne kërkojmë një bashkëpunim me firmën ndërtuese që banorët mos të dalin, sepse dëmtimet nuk janë ato që ato pretendojnë e para, sepse nëse bëhet ky riforcim, pallati do dobësohet dhe nuk do bëhet më i banueshëm. Pra nëse preken kolonat, nuk do bëhet më i banueshëm. Dhe mendojmë, tani kanë filluar rrjedhën e tyre bizneset, ne kemi filluar të banojmë, i kemi rikonstruktuar, sepse bashkia na miratoi atë fondin prej 5 milion lek të vjetra për rikonstruksionin, për rregullimin e shtëpisë nga brenda. Ne protestojmë sot për arsye se ky është një objekt që është i padëmtuar në 2019-ën nga tërmeti në shkallën DS4. Nga vlerësimet që është bërë gjatë kësaj periudhe, është vlerësuar DS1, DS2 dhe normalisht së fundi e kanë vlerësuar DS4, kur nuk ke akti ekspertizës nga Instituti i Ndërtimit, nuk saksohet që objekti është DS4. Thotë, ka dëmtimet leta morale. Dhe pse janë rikthyer në banesat e tyre mes viteve 2022 dhe 2023, kryhen punimet e shtëpive dhe po ambientoheshin me jetën e re pas tërmetit, banorët tashmë duhet të dalin sërish, sepse pallati do të riparohet në strukturë, gjë e cila nuk u jep siguri për të ardhmen.